Mjeku çudit botën, djathi çdo ditë shëron këto 4 sëmundje, ja kush duhet ta konsumojë menjëherë. Djathi është ndër produktet më të preferuar të shqiptarëve që konsumohet masivisht. Këtë e thot edhe një analizë e 15 studimeve të ndryshme shkencore mbi rolin e djathit kundër problemeve të zemrës. Të dhënat sipas Healthyside tregojnë se rreth 30% e prodhimit të qumshtit shkon edhe për prodhimin e djathit. Duke qenë se djathi është një nga elementet më të mirë për shëndetin, ai do të ofrojë edhe vlera të larta për organizmin. Djathi përmban disa ushqyes të rëndësishëm për shëndetin siç janë. Para se të fillojmë, bëni një like videos dhe ju lutem klikoni subscribe, do të na ndihmonit shumë. Zinku, kaliumi, vitamina A, vitamina B12, gjithashtu, ai është një zgjidhje shumë ushqyese në dobi të organizmit dhe si i tillë duhet të konsumohet në mënyrë të rregullt. Por cili është roli i djathit në organizmin tuaj dhe si ndikon djathi për shëndetin e zemrës? Të dhënat e studimeve të analizuara mbi këtë çështje përfshin të dhënat e 200.000 të rriturve. Ushqyerja e tyre u monitoruar nga shkencëtarët për më shumë se 10 vite. Të dhënat që disponojnë tregojnë se njerëzit që konsumojnë djathin rregullisht ishin 18% më pak të rrezikuar nga sëmundjet kardiovaskulare. Ata ishin 14% më pak të rrezikuar nga sëmundjet koronare e 10% më pak rrezik nga ishemia. Djathi është një nga ushqimet me më shumë vlera dhe një burim i pasur i proteinës, kalciumit, vitaminave dhe mineraleve. Krahas shëndetit të zemrës, konsumi i djathit ndihmon edhe në forcimin e kockave dhe ulë rrezikun nga osteoporoza. Efektet e djathit janë të dobishme edhe për hipertensionin dhe shëndetin e dhëmbëve gjithashtu. Kjo pasi kontribon në mbajtjen e dhëmbëve të fortë dhe të shëndetshëm. Djathi përmban sasi të mëdha të vitaminave dhe kolinës. Në përmbajtje të tij ka gjithashtu përmbajtje të vitaminës E, vitaminës K, riboflavin, vitaminë B6, folat, B12, acid pantotenik dhe betain. Përfshirja e djathit në dietën tuaj do të jetë një zgjidhje shumë e mirë ushqyese në rritjen e vlerave të trupit. Nutricionistët tregojnë se konsumi i djathit lidhet me shumë përfitime shëndetësore, siç është reduktimi i sëmundjeve të zemrës. Disa studime besojnë se djathi mund të shpjegojë të ashtu quajturën paradoks francez, që francezët kanë shkallën më të ulët të sëmundjeve në zemër pavarësisht nga kulti i tyre ndaj djathit dhe ushqimeve të tjera të pasur me yndyrë të ngopur si gjalpi. Ekziston gjithashtu një raport i vitit 2016 që analizoi rezultatet nga 31 studime të grupit të ardhshëm, të cilët shikonin se si bulmeti konsumohej pjesërisht dhe nëse kishin një sëmundje kardiovaskulare. Një zbulim i rëndësishëm ishte konsumi pothuajse 50 gram djath në ditë që lidhet me një rrezik 18% më të ulët të sëmundjeve në zemër. Një tjetër gjetje kryesore ishte se konsumi i 14 gram djath në ditë mund të zvogëlojë rrezikun e goditjeve me 13%. Djathi është i mirë gjithashtu edhe për personat që vuajnë nga diabeti. Konsumi 10 gram djath në ditë mund të zvogëlojë rrezikun e zhvillimit të diabetit të tipi 2 me 8% sipas një studimi të grupit amerikan në Journal of Clinical Nutrition. Ka më shumë lajme të mira nga i njëjti studim. Njerëzit që hanin rreth 3/4 e filxhanit kos në ditë kishin një rrezik edhe më të ulët. Një studim tjetër nga American Journal of Clinical Nutrition zbuloi se gratë që hanin më pak se 50 gram djath në ditë kishin një reduktim të diabetit të tipi 2. Djathi është një ushqim i cili do të mundësojë edhe rritjen e tuaj të masës muskulare. Konsumi pothuajse një filxhan djath rikota në ditë për 12 javë do të rrisë masën tuaj muskulare. Sipas një studimi të vitit të 2014 të botuar në Clinical Intervention in Angin, konsumi i djathit mund të ofrojë përfitime të mira në këtë aspekt. Po kështu është e rëndësishme koha e shijimit të djathit. Ekspertët vazhdimisht rekomandojnë konsumin e djathit në mëngjes si një zgjidhje produktive për shëndetin e përgjithshëm dhe mbajtjen larg të komplikacioneve të tyre. Përfshirja e djathit në mëngjes do të japë efekte pozitive në vlerat e trupit, gjithashtu edhe në parandalimin e komplikacioneve të tij. Konsumi i 30 deri në 40 gram djath çdo ditë në mëngjes mund të jetë një zgjidhje produktive në rritjen e përfitimeve të shëndetit
dhe mbajtjen larg të komplikacioneve shëndetësore. Djathi i përgatitur vetë në shtëpi dihet se ka vlerat më të larta për shkak se nuk shtohen aditiv për t'i ndryshuar shijen djathit dhe për ta mbajtur atë që të mos prishet për një kohë të gjatë. Djathi është një nga ushqimet më të konsumuara nga vetë shqiptarët. Ai e shndron edhe ushqimin më të dobët në një shije të veçantë, duke nxitur kështu një rritje të përfitimeve të trupit dhe mbajtjen larg të komplikacioneve të tij. Djathi edhe në të kaluarën ka qenë një nga produktet të bulmetit më të rekomanduar nga mjekët, për shkak të vlerave shëndetësore të shumta që ai bardh. Por a kishin menduar ndonjëherë se kur është koha më e mirë për të ngrënë djath dhe cilat janë vlerat që do të marrë shëndeti juaj? Duke qenë se është një produkt që konsumohet gjerë, nuk është menduar gjatë se në cilin vakt djathi do t'i japë përfitimet e tij më të mira. Në këtë video, sipas Brightside, do të listojmë arsyet kryesore pse djathi i bardh mund të konsumohet në mënyrë të rregullt dhe në vaktin e mëngjesit për të marrë vlerat më të larta shëndetësore. Duke u konsumuar në mëngjes, djathi do të bëhet shumë më i lehtë për t'u tretur. Djathi i bardhë është një produkt i bulmetit që organizmi ynë e tret atë më lehtë. Fal strukturës së tij, enzimat e stomakut arrin të shpërbëhen shumë më shpejt dhe në të njëjtën kohë lehtësojnë edhe përthithjen e mineraleve që ai përmban. Një vlerë tjetër është se duke qenë se ka veti të mira antiinflamatore, ai ndihmon edhe në tretjen e të gjithë personave të cilët janë intolerant ndaj produkteve të bulmetit. Djathi ka përqindje më të ulët të yndyrës. Djathi i bardhë ka 21 gram yndyrë për çdo 100 gram, duke veçuar këtë produkt në shkallën më të lartë të klasifikimit të ushqimeve mirëbërëse. Nëse ky djath konsumohet në mëngjes, sidomos edhe nga personat të cilët kanë probleme me kolesterolin, ai do të ndihmojë dukshëm në ruajtjen e ekuilibrave të shëndetit dhe në përthithjen e yndyrës gjatë ditës. Konsumi i djathit në mëngjes do të jetë një burim i pasur i proteinës cilësore, të cilën trupi e ka shumë të nevojshme në këtë aspekt të ditës. Përveç sasive të konsiderueshme të kalciumit, djathi i bardhë përmban edhe proteina. Të gjithë ekspertët dhe mjekët këshillojnë në çdo që mëngjesin ta pasurojnë me sa më shumë proteinë. Nga ana tjetër, ato japin organizmit tonë më shumë energji gjatë ditës dhe janë jetësore për shëndetin e muskujve. Djathi është i pasur plot me vitamina. Djathi i bardhë është i pasur me vitamina të rëndësishme siç janë vitamina B6, vitamina A dhe fosfori. Vitamina B6 ka një funksion thelbësor të mbrojtjes së formimit të qelizave të reja. Ndërkohë vitamina A, fal antioksidantëve që përmban, lufton të gjitha radikalet e lira. Fosfori i fundit në radhë, por jo nga rëndësia, është një mineral që gjendet në secilën qelizë të organizmit tonë. Ai ndihmon stomakun në ruajtjen e aciditetit. Në bashkëveprim me kalciumin, ai ndihmon në rigjenerimin dhe ndërton qelizat kockore për rritjen dhe jetëgjatësinë e organizmit. Këto vitamina dhe minerale, nëse konsumohen në mëngjes, arrin të ruhen në organizëm dhe të kryejnë funksionet e tyre për gjatë gjithë ditës. Djathi është i pasur me probiotik fantastik. Djathi i pasur me probiotik është ideal për shëndetin e aparatit tretës. Ai përmban një numër të lartë të probiotikëve të cilët ndihmojnë në përmirësimin e funksioneve të stomakut dhe jo vetëm. Djathi i bardhë i përgatitur në shtëpi do të japë rezultate të mira edhe në fuqizimin e shëndetit të nyjeve tuaja me minerale të cilat do të ofrojnë edhe një mbrojtje më të mirë të tyre. Duke qenë se djathi përmban gjithashtu edhe një burim të kalciumit dhe të kaliumit, ai mund të cilësohet si një zgjidhje mjaft e mirë ushqyese në betejën kundër këtyre komplikacioneve. Andaj, nëse doni të përmirësoni shëndetin dhe të mbani larg komplikacionet të tij, përfshiheni djathin vazhdimisht në rutinën tuaj të gatimeve. Në mënyrë të freskët ashtu siç është ose i kombinuar me produkte të tjera, do të japë rezultate fantastike gjithmonë nëse konsumohet brenda normës në dobi të shëndetit tuaj. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë e tu. Vëmendje, ju bëjmë me dije se informacionet në këtë video kanë për qëllim që të plotësojnë, të mos zëvendësojnë në këshillat e mjekut tuaj ose të ofruesit të kujdesit tuaj shëndetësor, dhe nuk kanë për qëllim që të mbulojnë të gjitha përdorimet e mundshme,
masat paraprake, ndërveprimet ose dhe efektet e tyre negative për shëndetin tuaj. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë tuaj.